Doktoresh, ju në reportin e reumatologjisë në njëjtën kohë aplikoni edhe imunoterapinë, nëse nuk po gaboj, terapia biologjike që llogaritet. Po, qartë. Sa është e vështirë kjo terapi të menaxhohet nga stafi juaj, e lera ma që është edhe furnizimi që është një sfidë në vete? Po. Me tregu drejtën do thot përparim, terapia biologjike për neve është një satisfakcion, do me thonë për neve profesionistëve, aty në reumatologji që e kemi këtë terapi, për arsye se neve falë terapisë biologjike arrim të jemi do me thonë në trend me shtetet, jo vetëm për rreth do me thonë në Ballkan, po dhe me shtetet e Evropës, ku kjo terapi aplikohet. Është terapi do me thonë target, që përmirëson dukshëm do të thotë prognozën e këtyre smundjeve, do të thotë pengon rrit kualitetin e jetës, pengon invaliditetin, për arsye se faktikisht terapia empirike që kemi dhënë, do të thonë ndër vite, po që prapë mbetet terapi bazë, tani nuk është e mjaftueshme. Për arsye se kemi pacientë që kanë përdorur për shembull tani jetën metotreksatin, që dihet se është një terapi e cila përdoret është e para, një terapi e artë, e cila ka përmirësuar cilësinë e jetës, domethënë ka pengu i kufizimet, i ka mbajt pacientët aktiv, ka ndikuar që të mos humbin vendet e punës. Prap, domethënë shkalla e invaliditetit nga smundjet inflamatore, artriti reumatoid konkretisht që është domethënë si një smundje me përqindje më të lartë, do thotë ka qenë e madhe. Tani fal terapive biologjike, neve domethënë arrim që kualitetin e këtyre njerëzve ta përmirësojmë dukshëm. Në fakt domethënë kjo vrehet të disponimit domethënë që kanë pacientët, të fakti që për shembull nëse ka ndodhur edhe pse ta shkove të fundit domethënë shumë rrallë që të mos ketë terapi biologjike, pacientët për një herë do të thotë janë alarmu, domethënë kanë qenë edhe para dyrëve të Ministrisë së Shëndetësisë, kanë bërë presion edhe te ne se nuk mund të funksionojnë pa terapi. Kjo është sidomos kategoria e smundjeve, kom cek edhe më herët me spondilit ankilozant, smundje do të thotë që prek meshkujt, ku faktikisht ata pacientë do të thotë nuk mund të ngriten nga shtrati pa terapi biologjike. Edhe ndoshta ndonjëherë neve për shkak të domethënë protokolleve tona që i kemi, sepse jo rrallë herë, shumë herë domethënë neve japim terapinë biologjike për një kohë caktuar qoftë domethënë një vit deri në 2 vite, pastaj pacientët kur shohim se janë në remision, do të thotë neve i largojmë nga terapia biologjike, i lojmë në terapi bazë duke i rekomanduar aktivitetet fizike, edhe të marrin terapinë nga orale që e kanë, do thotë remisionet kanë qenë të shkurta.